Po, faleminderit. Fokusi kryesor ishte fajsimi i Vladimir Putinit, president i Rusisë, sa i përket agresionit që ka ushtruar mbi Ukrainën tashë 2 vjet, kur janë plotësuar 2 vjet prej nisjes së sulmeve në territorin Ukrainas. Në anën tjetër, ka rezultuar me një unitet në mes të pjesëmarrësve i gjithë samitit, duke qenë se të gjithë janë pajtuar për 12 pikat që ka përmbajtur deklarata përbashkët, në cilat si që theksuat mungon ndoshta përmendja e sankcioneve ndaj Rusis, me insistimin e presidentit Aleksandr Vučić, që është ndër shtetet e pakta që ai e udhëheq e që nuk i ka vënë sankcione Rusis sa i përket agresionit në Ukrainë, ndërsa luftën potenciale e përmendon edhe vetë Zelenski dhe kryeministri Edi Rama në konferencën e përbashkët para medjave, duke thënë se shtetet edhe të rajonit të Ballkanit Perëndimor duhet jenë të gatshme për çdo eventualitet, duhet të ndihen të gatshme për të mbrojtur ose për qenë të sigurta, me qenë se një gjë e tillë ndoshta në praktikën reale të ditëve të sotme nuk shihet ndokundi se mund të ndodhë ndonjë luftë në Ballkanin Perëndimor, ashtu siç e tha vetë kryeministri Edi Rama. 12 pikat e deklaratës së përbashkët, nëse mund t'i përmbledh, kanë të bëjnë kryesisht me dënimin e agresionit të Rusisë, duke quajtur si shkelje të kartës së OKB-s dhe krim ndaj popullatës së Ukrainës. Në anën tjetër ofrohet mbështetje e vazhdueshme politike dhe thirrje për mbështetje edhe financiare sa i përket Ukrainës, qoftë me armatim, qoftë me pajisje të tjera të cilat shtetet perëndimore i kanë ofruar në vazhdimsi gjatë këtyre 2 vjetëve, po ashtu bëhet thirrje për përkrahje ndaj Ukrainës në aspiratat për të bashkuar në aliancën veri atlantike të NATO-s dhe për t'u bashkuar familjes së madhe të bashkimit evropian. Një gjë të tillë e synojnë edhe vetë vendet e Ballkanit Perëndimor, për çka liderët e këtij rajoni do të mblidhen në samitin e nesërm. Ajo çfarë ka shënuar ditën e sotme është eventi special i vizitës së Volodymyr Zelenskit, presidenti Ukrainës, që për herë të parë ka aterruar në kryeqytetin shqiptar të Tiranës, ka pasur një atmosferë miqësie nga ajo çfarë mund të kem parë prej pamjeve këtu përballë Pallatit të Kongresit, sa Edi Rama dhe Volodymyr Zelenski ishin duke i pritur liderët e vendeve të Evropës Juglindore teksa vinin për të marrë pjesë në samitin e sotëm. Po ashtu, Rama është dekoruar me një mirënjohje nga vetë Zelenski, i cili ka quajtur mik të palëkundur të Ukrainës, bazuar në përkrahjen që kryeministri shqiptar ka ofruar shtetit Ukrainës për 2 vjet, sa Ukraina është duke u balur në luftë me Rusinë. Sa i përket Kosovës, është përfaqësuar nga presidenti Vjosa Osmani, cila ka thënë se Kosova i është përgjigjur pozitivisht të gjitha vendimeve edhe të shteteve të Perëndimit, sa i përket vënjes së sanksioneve ndaj Rusisë dhe ndihmës sado që ka mundësi për popullin Ukrainas. Në anën tjetër është pyetur për kërkesën e mundshme që do të mund t'ja ketë parashtruar vetë Zelenskit që Ukraina ta njohë Republikën e Kosovës. Ajo ka thënë se kjo është çështje mes marrëdhënieve bilaterale mes Kosovës dhe Ukrainës dhe se ka një lloj mirëkuptimi, meqense se Ukraina tashmë është në një luftë dhe qëllimi kryesor dhe synimi kryesor i shteteve që janë duke përkohur Ukrainën është që Ukraina të dalë triumfuese nga kjo luftë. Nesër, sa i përket ngjarjes së samitit ku do të mbledhen liderët e Ballkanit Perëndimor, do të jenë në fokus 4 pika, siç është paralajmëruar prej qeverisë shqiptare që na ka dërguar njoftimin. Është plani i zgjerimit, pra ka 4 pika kryesore: është rritja e integrimit ekonomik tregun unik të Bashkimit Evropian, rritja e integrimit ekonomik brenda Ballkanit Perëndimor përmes tregut të përbashkët rajonal, përshpejtimi reformave themelore dhe rritja e ndihmës financiare. Në këtë takim do të marrë pjesë edhe komisioneri për fqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelli. E fizikisht me shumë gjas nuk do të jetë prezent kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që do të jetë në vizitë zyrtare në Mbretërinë e Bashkuar, siç kemi marrë vesh jo zyrtarisht, ende nuk na është konfirmuar nga qeveria, ai do të jetë prezent vetëm virtualisht përmes një video adresimi që pritet ta jap para të pranishmeve. Do të ketë konferencë për shtyp në fund të samitit mes Edi Ramës dhe Varhelit dhe
ne do të jemi këtu për të sjellë të gjitha zhvillimet e ditës së nesërme që mund të jenë të rëndësishme për Kosovën, sepse kujtojmë që shteti i Kosovës është nën masa të Bashkimit Evropian për shkak të situatës në veri të vendit dhe gjithë raporteve me shtetin serb në procesin e dialogut lart. Kaq është sa i përket rikapitulimit ndoshta ditës sot, më nëse keni ndonjë temë tjetër me interes. Jo, të faleminderit shumë, shikues të nderuar, me ne ishte Haris Adem.